Ju jeni të shpifët në lojë se shfrytëzoni shumë gjona. Ah, okay. Si shfrytëzove ti Pandorën? Ah, okay. A shfrytëzove Pandorën? Për çfarë erdhi? Normal. Miri ka Normal, erdha me prish i ka loja. konvenu loja Erdha me prish loja. me krevatin, o do të shkoj ti them mirë pse futesh krevati. Erdha me prish, po pra. Po jo, mo vlla. Erdha me prish. Po pra ja, ja bjer dorën këmo. Qa, qa, lajka, lajka. E mbylli. Lajka, se s'ki kapacitet. Jo, jo, mbyll, e mbyll, apo i që të kaloj. Kaloj. Ama përgjigjen. Ore kaloj çik. Ama përgjigjen çfarë synimi ki Big Brother? Me leje? Çfarë synimi ki Big Po Brother? mirë. o. Po mirë. Si lojtar i mirë që je, kur ve komen tjetër këtu si s'le me kalu, qa të bëhet? E shef vllai madh. A po mirë. Gimbo e tha fjalën e tha punit. Pa, pa. Bravo, kaq. Ki u ma kallzu Ore jem rregull ti. Kallza ma Pa në synimin i vyni që se ki do të me ardhë Big prekim. Brother. Më dojnë prajtë. Normal. Po çka? Normal. Merri atë cigare ta Pet Alesios. Që ky ka lënë? Hajde ti se e marr unë pak. Merja, merja. Që? Edhe thuj si ja ku marr. Ja se Mateo ru cigaret e Livia, si thote ishte paketa plot. Hajt, hajt, hajt. Mateo ru cigaret e Livias dhe i tha, Tanena, kur Livia i tha është vetëm një cigare. Shko kthjello. Mateo run cigaret e Livias. Shko kthjello për çka kjo ardhë Big Brother, lej ti këta. Po mër po, ke ardhë ti. Po, unë Ho, ho, sa ka pasi puna jote unë. E he, unë e di që janë të bo. e hu. Po për që ata po mik. E, s'po ki ha! kapacitet. E ha pra. Ka marrë du me rujt krevatin e Selines edhe krevatin e... Lemër e krevati u kry për 12-13 Po ditë. qokë ma, be, Gimbo thotë funi Le, fare, që sa Miri ditë këto, ka që marrë sa fund, ditë maroj. këto, që sa- Hiku e story, shqip në që gjë sa- tjetër. që sa Shqip në ditë gjë këto. tjetër. Që sa ditë je këtu? Mbaroja, Që sa pun. ditë je këtu? Nuk- Hala ki me të krevati, a? Kush? Ti Ti. prapë ke orë që thu. O, le e krevatin. Le e krevatin, se ka pas sena ma të flliqta se krevati. Po pra, ato i ke rujt ti, unë s'jam për atë punë, unë Po, jam, nuk je për atë kam marrë punë. për qef. Shko Ja, pyet për herë qef. Alesën. Sa Shko ditë pyet i ki bë këtu, Ore, e shko kira pyet bukur Alesën. gjë. re. Alesio, Se këtu ka po ardhur shmangu. prapa ne. Le Shko pyet Alesio. Alesën çfarë qëndrimi ke marrë. Sa jam unë këtu, Shko këtu pyet Alesio, ai Alesën. tre ditë ma shumë Shko shumë i pyet ka. Alesën çfarë qëndrimi ke marrë ti këtu dhe miru pafshi. Leje, leje, fal për qëndrimet e tua, mos fal për Ti, e, qëndrimet e tjerëve. Ti kërkoj Fal falje për kësaj qëndrimet vajze e këtu tua, herë, o, që i ke ti. thonë nuk e Ti meriton s'ki misin. Asnjë qëndrim Tem këtë boj. shtëpi, zero. Ja ku e ke, këtu e ke. Ti e Po ti server je djali i 100%. mirë, vjen tu brikenës, më Shko, fal shko, shumë shko bjerë që të janë një shishe thash ujë na e se kuj, është hajde. turp. Fal Livia si herë se me Livia e kam më të rëndë situatë. Flizë mirë. I thon kësaj vajze që ti se meriton misin. Ha? Si e meriton? A i thuhet kësaj ylli, shi se është valla. Tamam mis. Si mund i thush një ylli si kjo që ti ku e ke marrë misin? Ai pra gazetari, o gazetar, u su merr me mu gazetar.